أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. لازل موتر، السلام عليكم ورحمة الله. باشام شير الله بكيمة الله تشوشن ميو يمن حديثنا جشت دية اشتات مرات تسلن اترانسمتان تابعي ينيوهر أنس بن سيريني رضي الله رحمة الله عليه ثتس دولم تابريسم أنيسن رضي الله عنه برا أنس بن سيرين بدل ما بريت أنس بن مالك. أنس بن مالك إشت صحابي شوكي بيغمبر صلى الله عليه وسلم فت دولم تابريسم كور أي بكثيه إنغا شامي لما ظن إشت دوكا وكثي إنغا أتيا فت أذي تاكوام نن يفاند أبو نن يتشتز عين أتشويتور عين التمر نيفاند إتسيلي إشت إنيوهر بر hurmat shumëta që i prodhante. Thotë edhe e pash duke u falë mbi gomarin e ti, ku ftyrën e kishte, pra Enesi, të kthyer anash. Do më thonë, jo në drejtimin e kiblës, por në të majtë të kiblës. Po këtheja e të poshtë, e shami do më thonë ishte mrapa tia, e po këtheja Medinja dhe Mekja ishin të poshtë, e këtë ashtë do më thonë e kishë kthy paka shumë kështu, kokën këtanë, do më thonë, jo bashkë në drejtim të qabës. Atër thët, unë i thash ati, rëjt të pash duke u fal në drejtim jo të kiblës. Dhe më dhanë, në form pyëtje e ka bo këtë, e ka thonë këtë fjalë. Thët, ma ktheu, leula enni rëjtu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem je faaluhu ma faaltu. Thët, sikur të mos e kisha pa pejgamberin aleyhi salatu sallam duke vepru këtë gjë, këtë pun, nuk do të veproja apo nuk do të punoja edhe unë. E para, Enes ibn Sirini ka qenë tabi, nuk është sahabi, është një prej njerëzve të që kanë transmituar hadithe, është edhe vëlla i Muhammed ibn Sirinit. E Muhammed ibn Sirini është prej dietarëve thikat, njerëzve besnik të hadithit, prej dietarëve dhe hafëzave të hadithit, prej gjeneratës më të mirë pas asaj të sahabëve, pra gjenerata e dytë e tabinëve. Gjenerata e tabinëve janë ata personat të cilët nuk e kanë pa pejgamberin alayhi salatu wassalam, mirë po i kanë pa shokët e pejgamberit sallallahu alayhi wasallam. Pra gjenerata e dytë. Enes ibn Sirini dhe Muhammed ibn Sirini janë vëllezër. Pra mirë po më i njohur në transmetim edhe ndije është edhe në për libra shënohet Muhamedi vëllau i këtij Enesit. Po në këtë rast ky Enes ibn Sirini ky ishte që e transmetoi këtë hadith të shënuar te Imam Buhariu dhe Muslimi. Për shkak të respektit që kishin për Enes ibn Malikun, Enes ibn Maliku është një prej shërtorëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, pra fillimisht ka qenë sahabi, domethënë ajo primaria, ajo e rëndësishmja. Pastaj përveç kësaj ka qenë si i ri dhe shërtori Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ku Enesi ka qenë fëmijë jetim. Edhe nana ti është martu me Talha ibn Ubejdullahu, nëse nuk jam gabim, por jam mëse i sigurt nga gjë, dhe pse mund të, dhe më thonë, të ndodhë që njeri me harunën nga kujtesa ati, por kështu në mbaj mend. Edhe nana vetë për mu eduku djali, ka qenë nane menqër, nane njohur, nane zoja, dhe më thonë, kjo nuk e kalon të qunin e vetë rrugve, po ka shku të Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe ka thonë, ja Resulullah, a mund është me ma pranu djalin tim si shërbëtor tëndin, do më thonë me të shërby ty edhe me u edukun nga edukata jote, me marrë nga dhja të cilën tje ke edhe me kryu përvojat e tia. Gjë e cila, do më thonë, kjo mësimi që edhe na duhet me marrë për fëmijët e tanë, më smilon rrugve, më smilon të ndite në për internet edhe në për lojrat të ndryshme të cilat vetëm janë në dëmin e tyre, por me i marrë, do më thonë, me i qu për të mësu ndë një zanat, për të mësu ndë një shkollë ekstra, dhe më thonë përveç shkollës, pa thamë kështu zyrtare, shambull shkolla filore ose mesme, me që edhe mas dite, shambull me një kurs të një gjuhe, të një shkence, pse jo edhe me një zanat, me marë zanat, dikun, dhe më thonë, normal pa e mundu, fmi në moshën e ti 2-13 vjeqare, plus minus e mosha, me qëllim që aje mos me pas ko me humbë këtë edhe me u ba djali keqë. Kështu nana e nesit e kishtu të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, edhe kuj ka shërbyu me një transmitim thuhet 8 vite, me një transmitim 10 vite Resulullahit aleyhi sallatu wasallam, edhe ka marrë shumë dije, edhe ka prjetu, ka pa, dhe më thonë nga
nga jeta Resulullah sallallahu alaihi wasallam shumë gjëra, prandaj edhe konsiderohet një prej transmetuesve që ka transmetu bajaku shumë hadithe ose mas shumë të, jo ma shumë prej kredve, por në të rangun e nalë të sahabve, dhe më thanë që kanë transmetu hadithe, si që është Ebu Horejre, Abdullah ibn Omeri, ibn Abbasi, Aisha radiallahu anha, ibn Mesudi, Enes ibn Maliku, këta e ndëdhanë një grup që kanë transmetu prej mas shumë të hadithe nga sahabët e tjerë, ka dhe të tjerë, mirë, po kjo është një prej atyne që transmeton shumë. E nana Anesit radiallahu anhu ka qenë grua e Zoja, përveç kësaj ajo ka qenë njohur edhe me zotësinë e saj në përgatitjen e ushqimeve edhe në rregullimin e nuseve, domethënë pa famon e shtu ka qenë një lloj frizerke, frizere e asaj kohe, ma shqip po e tham këtë fjalë, frizere asaj kohe, e cila shembull kemi një prej gravet për Amerin sallallahu alaihi wasallam, nëse nuk gaboj, Mejmunja radiallahu anha, nuk jam shumë i sigurt për emrin e saj, e ka përgatit nana Anesit si nuse dhe ka bërë ushqim për dasmorët, kështu e ka përgatit si nuse atë dhe është martuar Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Pra domthon ka qenë nën e njohur edhe Zoja, e Anesi ka përfitu, do më thonë, nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përmes orientimit të nanës së vet. Si do që tjetë. Kur po kthehej në transmetimin e Imam Buhariut thuhet se po kthehej Enesin nga Shami. Po kthehej. Edhe këta dolën, do më thonë, prej Irakut, dolën aty në Ajnu Temr. Ajnu Temr, do më thonë, një vend i quajtur ku është dallu për hurmat që i kanë pas ata ai vend, ai qytet, edhe këta nga respekti për këtë dietar kanë dalë me prit dikon, do të thonë rrugë, me qëllim që kur të kthehet ai prej atij vendit, me përfitu këta, me mësu prej tij edhe me ndëgju ndonjë dije, ndonjë fjalë, ndonjë këshillë dhe urtësi të transmetuar nga pejgamberi alayhi salatu wasalam. Edhe kështu kur erdhi e pan këta, do të thonë kur po kthehej e pan të fal në drejtim jot kiblës. Mirë, po këtu e kemi edhe një transmetim, dua ta sqaroj se në një transmetim të Imam Muslimit cekë se kur po shkonte në Sham, jo kur po kthehej. Mirë po, dhe më thonë, Imam Neveviu, edhe pse thot se transmetimi Muslimit është i sakt, po thot nuk duhet të kuptohet që ka qenë duke shku, por ka qenë duke u kthy prej atje, edhe pse mungon fjalia teksti, por Imam Muslimi e sqaron që nuk po duhet të hyjmë detaje për këtë meselë. Imam Neveviu, mfalni, e sqaron gjatë komentimit të Sahihut të Muslimit. Si do të thotë, dhe më thonë, ai po kthehej, edhe tash thot kemi dalë na, transmetuesi thot kemi dalë me prit. Mirë po, si duke dhe ma nuk ka qenë të një grupi madhë që ka dalë me prit, por kë nuk ka dash me thonë kam dalë unë. Enes i Benselinis ka dash me thonë kum dalë unë, dhe ma në shej me ndi madhësi, e kështu me thonë që unë e shika, unë jam njeri që interesohen për di edhe kam bo këte, kam bo atë, sepse njerëzit e menë që i ka nikë fjales unë, se njera prej i fjaleve që ta thënë qafën, si që të poble, është edhe e fjale unë. Domthon në shej mendje masie, un kam bë kët, un jam ky, un jam ai. Edhe thot e kemi pa, domthon kanë vrejt nga sjelljet e tij sepse njëri të mëshëm dietarit i merret parasysh edhe sjellja e tij. I merret parasysh edhe lëvizjet e tija. Prandaj e pan ata duke u fal mbi gomar në drejtim jo të kiblës, pra kish kthy kokën pak më majtas çabës. Ajnu Temr, gjithashtu mos ta harrojmë, Ajnu Temr është një vend i cili është në perëndim, në kufirin perëndimor të Irakut, ku lidhet domethënë me Shamin aty të poshtë për me shku për Medinë. Edhe aty ishin taku me këtë sahabi. Thotë edhe na pyetëm tash çysh po falet ku drejtim jot kiblës, i tham të pam duke u fal në drejtim pak më majtas prej kiblës. Thotë Enes radiallahu anhu, thotë un kështu e kam pa pejgamberin alayhi salatu wasalam duke vepruar në udhtim, e sikur të mos e kisha pa ata, nuk do ta kisha vepruar padyshim edhe un. Pra ata kanë qenë njerëz që kanë ndjek hap pas hapi të dërguarin e Zotit, i cili nuk ka vepruar as nuk ka fol nga mendja e tij, por çdo gjë që ka thënë ka qenë shpallje prej Zotit të lartësuar. Çka përfitojmë neve prej këtij hadithi? E para përfitojmë se nxënësit e dijes duhet të vrapojnë pas dietarëve. Të mësojmë për tyre, sepse nëse ti vrapon pas dietarëve, ka marrë koha që edhe nxënësat, gjeneratat e reja kanë me vrapu pas teje. Nëse ti bëhesh dembel edhe nuk përfiton prej njerëzve të mençur, sa janë ata gjallë, atëherë nuk ka me përfitu kërkush edhe prej teje. Gjithashtu dituria nuk arrihet me lehtësi me rahatllëkun e trupit.
Nuk arrihet me rahatllokun e trupit, por arrihet duke u mundu, duke lexu, duke shku në për mësimet e dijes, duke shku në për ligjërata, duke shku në farë drejtimi që t'jesh, shkollë mesme ose fakultet apo magjistratur ose kurse të caktuara, ose duke mësu Kur'an te hoxha në xhami, ose në fakultet atje ku je shtetëror, kudo kofta e shkolla jote, nëse ti nuk vrapon pas dijes, nuk e lodh trupin, nuk ki me arrit me u bën njeri i madh në dituri. Gjithashtu, përfitojmë prej saj se dietari duhet ketë kujdes, njëri meqëm duhet ketë kujdes në çdo veprim të tij, sepse nxënësat e blejnë sjelljen e vetë. Në veçantë ju drejtohem edhe mësuesave, domethënë me këtë këshill që të kenë kujdes sjelljet e veta, sepse shpesh domethënë një sjellje jotja është më e rëndësishme për nxënësin se 1000 fjalë të tua. Prandaj thonë, një njeri që vepron është ma i vlefshëm në shoqëri se sa 1000 njerëz që veç folin. A? Ma i vlefshëm se 1000 njerëz të cilët thjesht veç flasin, ajo që vepron është ka ndikim më të madh tek ata që e shohin veçanti tek nxënësit e vet. Po ashtu kuptuam apo mësuam se Enesi radiallahu anhu nuk e bëri rastësisht këtë lloj falje, domthonë ishte kthy pak ose më thon ma drejt, nuk e kishte qëllim Enesi detyrimisht me nejt ka drejtimi i kiblës. Ishte drejtu gomari, dhe më thonë pak majtas, sepse ishte ashtu rruga me ecë pak majtas, edhe ky nuk i prishi punë, dhe më ne vazhdoj namazin. Mirë po neve ne e me kuptu se Enesi e ka pa dikën, e ka pa pejgamberin, a.s. për ndryshe, adhurimet nuk ban me i ba, që është dënë tirë kokë në vete, nëse nuk ke argument. Adhurimet nuk gudzan me i ba, ti qef në vete, po më tekët mu kështu ose ashtu dhe përvepraj. Përveç nëse ke argument. Enesi kishë argument se e kishë pa pejgamberin a.s. nga se e ka shëqru në disa udhtime, qofshin ato më të largëta apo udhtime të mesme, kështu për e quj. Të largëta, do më thonë në Khajber, ose në Meke, kur kanë qenë, ose në Taif, që kanë qenë me 4-500 km plus minus. Edhe e kam pa pejgamberin a.s. do më thonë nuk jam të ba, dhe pse une kom arrit moshën e shtyrë, mendoni ju që unë jam dietar, po prapo une nuk bëj vepra kokë në vete. Unë thjesht jam një nxënës si Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu në ep hadithe me kuptu se lejohet falja mbi mjet transportuesi, qofta edhe gomar. Kemi thonë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është fal mbi deve, por nga argumentet e përgjithshme neve e kemi cik më herët se namazin bën me fal nafile, domethënë mbi kafsh. Namazin na file dhe nëse nuk je drejtuar ka kibla. Kemi përmend aty më herët se detajet si dietar që shëndan, mendimet e tyre etj etj. Ajo që është më rëndësi domthon nga argumentet e përgjithshme kuptojmë se Enesi nuk i ka fal farzët. Ndeve po i ka fal në mbi gomar domthon po i ka fal namazet vullnetare ose ato nafile ose sunetet e përgjithshme. Mirë, domthon edhe mbi tash lejohet edhe në makinë, lejohet edhe në aeroplan, në forma tjera që është ato nafile, ose kemi thonë nëse jemi të detyruar atëri falim edhe farzët nëse nuk kemi zgjidhje tjetër. Këto janë disa nga dobit të cilat i përfituam ose i nxorëm nga ky rast, nga ky tregim, nga ky hadith. Gjithsesi, lutem Allahun azza wajalla që na bëj prej atyre që jemi të kujdesshëm për namazin, jemi të kujdesshëm për diturinë dhe marrjen e diturisë, sepse njeriu është façëbardh, është si hapër, është zemër ndritur, vetëm duke lexuar dhe duke mësuar, por edhe gjithsesi duke qenë në praktik ato të cilat i mësan. Inshallah taala, dersën e radhës do të flasim për kapitullin e rreshtave në xhami kur falemi se si duhet me i rendit, me i rregullu safat apo rreshtat në namaz, edhe çfarë rëndësie i kushton te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kësaj gjëje. E deri atëherë lut Allahun azza wajalla që të kaloni çaste, minuta, orë dhe ditë të lumtura afër familjeve tuaja, afër të dashurve tuaj, edhe të jeni shëndoshë mirë. Lutem Allahun që t'ju bekojë juve dhe neve. Ju lë në mëshirën e Zotit duke ju përshëndetur në fillim ashtu edhe në fund. Paqja dhe mëshira e Allahut qithmonë qoftë me ju. Asalamu alaykum wa rahmatullah.